Ende rrua kryegjysh, pandemi e madhe, numri i të infektuar me Covid rritet. Këtu një peligrinazh i madh. Si mund të realizuar ky peligrinazh? Kjo vjen nga dashuria që njerëzit kanë për Zotin, kanë për jetën, për dashurinë, për paqen, për mirësinë. Dhe siç e shikoni, ata nuk e ndalon asgjë për arsye e të pandemisë, e cila është një e keqe mbar botërore, e cila ka plakosur botën. Këtu njerëzit vinë, marrin urim, bekim, largojnë të këqijat, marrin energji pozitive për të përballuar këtë situatë keqe. Megjithatë, ne si kryegjyshat botërore, për të ardhur ndihmë, jemi munduar të rregullojmë rrugën, ujit, dritat, tualetet dhe gjithçka që njerëzit ndjehen të kënaqur, të jenë larg njëri tjetrit, pavarësisht dashuria i bashkon ata. Edhe këto kurban që bëhen për nder të Zotit, i cili do t'i japi paqe dhe dashuri midis njerëzve. Dhe bashkarisht me bashkitë, siç e përmendët edhe ju, të Skraparit, të Beratit, Poliçanit, policia shtetit dhe gjithë strukturat kanë ardhur të na ndihmojnë në këtë ditë të vështira të pandemisë, për mos pasur incidente, mos më pasur infektime të njerëzve. Janë marrë masat për Covidin në të gjithë zonën, është bërë disinfektimi i tyre. Kemi njerëz apo safat që për çdo rast është në nevojë të njerëzve që mund të kenë temperaturë, mund të kenë një hall, mund të kenë nevojë. Ne lutemi që kjo pandemi, lutem për gjithë ata që janë në rreth të parë që luftojnë për ta përballuar këtë vështirësi. Lutem për gjithë ata të smurt që shiroj Zoti. Pra, lutjet tona dhe të gjithë bashkë janë këtu, edhe të peligrinëve janë për mirësinë, për dashurinë, për paqen. Deri më ram, mund të them që siç informova nëpërmjet të gjithë ekranëve, arriti numri rreth 300.000 peligrinë. Sot mësova sapo zbrit nga helikopteri që numri i tyre ka ardhur në mëngjes herët ka ardhur një numër i madh, një fluks i paparashikuar. Mendoni ju se ky numër do shkojë edhe tek 400.000 dhe mund t'i tekaloj ndoshta këtë numër? Besoj se po, se këto vetë rezultatet dhe informacionet që kemi marrë nga policia e shtetit, nga gjitha në rrjetet edhe televizive, kjo tregon se do rritet më shumë se sa 300.000 dhe besoj që në këto ardhje kjo dashuri që ka ky mal, edhe kjo dashuri që ka ky peligrinash për këtë vend të shenjtë, na zot do të jetë një paqe dhe mirësi, dashuri